Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, ndonjëri prej jush vepron punë të xhennetit, mirë po këto po epra të mira, nuk janë të mira të Allahu, pse? Para arsye se këto janë të mira vetëm nxinin e njerëzve, para arsye se ki nuk e ka bo para Allahu subhanahu wa ta'ala. Për kundrazi, tha wa inna rrajula la ya'malu bi amali ahli an-nar. Ndodh që një njeri vepron veprat zjarmit, veprat këshia, thima jebdulin nas. Një njeri vepron veprat e këshia, sa i përket mësinin e njerëzve, ohu amin ehli gjenne, kurse aja është prej banorve të gjennetit. E imam Bukhariu e shtoj edhe një shtoj dhe tha, innamal a'malu bil khawatim, nga se veprat janë si pas përfundimit. Pa ata vllai dashur musliman, ti e që tu ka mundsu në këtë dunja, me i bo disa punë të mira, me kontribu për këtë din, mos rrej gjëks në gjëks në këtë dunja, po kanë thonën smart ton, rrej gjëks atit kur t'ishte gjenneti Allahu subhanahu wa ta'ala. Edhe mos e nalë sinin duke lëtu, ka thonën shelefët ton, kanë thonë djetar, njani prej djetarve me emni Sufjan e Thauri ka thonë, mos i nalë lotët, deri ta shifsh vendin tanë gjennet. Mos i nalë lotët, dhe mos thuj e kam bon këtë pun dhe e kam bon këtë pun. Për arsije se të Allah matët soni, të Allah matët përfundimi. Për ata imam Ahmed ibn Hanbeli, kur ka hinë dialog dhe në mos marveshje me djetar të ati zamonit, djetar që kanë jetu për atë dunjo, djetar që s'kanë mendu për ahiret, imam Ahmed ibn Hanbeli atyreve ja ka këti me një fjal, ka thonë le dëshmon gjenazja jo, ka thonë mos u mundoni, mos i theni dhomë këtë dunjo, le dëshmon dita këtë vdesmi, për arsije se a i cili është mirë me Allahu subhanahu wa ta'ala, Allahu gjenazën e ati kam i azbukuru,